Privimit nga buka për 8 ditë i kishte ardhur fundi, por mbarimi i greves nuk ishte dhe fundi i vuajtjeve për minatorët që dolën nga miniera e Trepqës ditën e 28 të shkurtit të 89-ës. Ata u përballën me probleme të ndryshme shëndetësore si pasojë mungesës së dritës dhe ushqimit. Mas 3 dite, shumicës të minatorëve ka filluar me u keqësu gjendja. Vazhdimsi, na vazhdimisht i kemi kontrolluar, ju kemi dhënë varna, infuzione, mas ditës 4, edhe vjellje, edhe barshitje. Gjendja atyre sa shkonte e rëndohej dhe kjo për disa zgjati edhe nga 3 javë. Pas ditës 5 edhe 6 e kemi pas spitalin e improvizuam, kanë marrë infuzione, kanë marrë terapi, kanë ardhë mjekë të profileve ndryshme. Si pas një grevisti të asaj kohe që tani drejton minierën, ishte vullneti ai që nuk i lindë të dorzoheshin. Ka qenë shumë vështirë, kushtet e rona dhe vështira, po motivi e minatorëve ka qenë shumë i madhë. Të përfshirë në këtë grev që ishte konsideruar si goditje madhe politike për pushtetarët e kohës, kishin qenë rreth 1300 minatorë.